Pa humbur kohë të dashur miq, menjëherë një det me info në pikë të sabahut. Gazetat, buka e përditshme e shqiptarëve. E ndjekim! Ku është? Ku është ky mo? Ku është ky mo? Ku është ky gazeta? Ku është? Ore, ma gjeni se do, do ta zhduk fare, do ta pushtoj nga puna. Shpejt. Çfarë ore? Prap gjumë. Më thërrisni Isufin urgjent. Isufin! Isufin e motit! Shpejt tani këtu! Isuf! Isuf! A, Isuf! A, da. Isuf! Kush është? Hajde më këtu, Agroni jam, hajde këtu! Hajde, e, e! Kush është? Ho! Isuf! Isuf! Ku je, Agron? Djathtas, djathtas, Isuf, këtu, këtu, ha! Se desh u përplasëm, o burrë. Hajde shpejt, hajde shpejt se s'kam kohë. Hajde shpejt se për 5 minuta duhet të fillojmë patjetër një det me info në pikë të sabahut. Po, Do dhe? bësh leximin e shtypit të ditës. Unë? Po, ti. Jo, la s'bëhet Se s'ka ardhe ka zënë gjumi, por dëgjo mua. Do të llaf, la. Si nuk bëhet llaf, do të bësh se s'bën. Çdo edhe. Po të urdhëroj, më jam drejtori. Jo, ose bëj për emrin dhe bëj për ty. Bëj, bëj. Isuf, Po, të lutem shumë. he. Do ta bësh për mua, të lutem. Po nuk e bëj, Po të lutem, do ta bësh për mua. Të lutem. Qa kjo, la? Kush femër qef me sy me 10.000 lekë, la? Qa vleti? Po, të lutem, Isuf. Po nuk e bëj do. Po, do ta bëj. Qa se, qa Po Isuf, e kupton e kam lakun në fyt. Mos mos më diqen e roa, më keq. Se është program televiziv, nuk më kupton njerëzit presin emisionin, të lutem. U mora vesh, la. Hajde, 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 s'keni gati, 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 filloj, filloj. Një det me info që në pikë të sabahut. Me info që në pikë të sabahut. Vetëm në Porto Channel. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin më të ndjekur normalisht pas parashikimit motit. Një det me info që në pikë të sabahut, se qa duhen këtu. Lexojmë direkt gazetën e parë. E vërteta shkruan. Mother Teresa e disa partive për reformën zgjedhore. A, mblidhet tryeza e disa partive për reformën zgjedhore. E ka mushu atë. Qa bëj? Më poshtë lexojmë. Më poshtë lexojmë. Bule, vari VIP. A, bule, vardi i VIP. Ajo pohon, më pëlqen ujë Debora, më pëlqen mali Sara. Që? A, më fal, më pëlqen ujë, dëbora, mali dhe Saharaja. Më pëlqen dhe të fluturoj me presh, shpesh, presh, qa... Më, më shpesh në avion. I ke mushu aty dhe... Fjalë e vërtetë nga editorja Ali i kësaj gazete. Ë, nga editoriali i kësaj gazete. E që nga gjë i ke mushu. Bule, vari VIP, prap kjo alla. E pra, bulevardi VIP, se që... Më pëlqen të kem një femër të madhe me shumë dele. Me shumë kuaj, me shumë viça, viça, shumë lopë. A, një fermë të madhe, po që bërë... Lexojmë më poshtë kulturë. Kurva në shtëpi... Kurva në shtëpi më kishte bërë gati drekën. Nuk thu shyqyr, vlla. Qa budalli, edhe ka shonce edhe qatë. Edhe na grin nga lekët. Ha, më falni të dashur të Kur vajta në shtëpi, më kishte nga... Që, e po të harxhosh 5 lek për këto gazeta Lexojmë artikull. Kur vej lesh, çunat e fshatit ikin. Po mos vej alla lesh, pse ve? Po, më ju ku, kur ve lesh, çunat e fshatit ikin emigrant. E ça bësh alla ire i ke mushur. Lexojmë prap zëri i Servet Tetës. Ku e kam një gjuhën këtë edhe që... Më, më falni, zëri së vërtetës. Së vërtetës shkruan pasuritë e priftit dhe vokshit. Dalai Lama në prokurori. Oh? Shë, ky gjynaf edhe që... Ah, dilema në prokurori, të mor drejshë. Kulturë, bolla, no more stress. Ju kërkojmë ndjesë, më falni, Bollano mor mistrec. Qa bësh? Ne kalojmë në sport, në kamp, jo në atin gjer, gjerman, po. E, ekipi i my, një që, bla, bla, bla. E, ekipi my që, bla, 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 bla. E, ekipi gla, bla, Ekipi Lady Gaga ndal skuadrën e Alke që Çake Lake Make ndal skuadrën e Çake Hiç 04. Nga unë Isuf Metalla, mirë mjesë mos u pashim më qala.